që Sotiri dhe Leonardi zën vendet e tyre, zonë do të para se flasim maratonën, le të marrim direkt tani në link direkte. Faleminderit Sotiri, faleminderit Leonard. Respekt. Një zonjë që jeton në Zvicër prej nuk e di sa kohësh, 30 vjeç. Prej 30 vjetësh, është një zonjë fakt nga Kosova, një shqiptar nga Kosova, më duhet nga qyteti Pejës apo jo? Ja, do ta kemi për pak. A nuk e kemi tani? Jo, tani direkt jo, se s'më mrua, po do ta kemi tani. I madje le dio. Mi dako sa më shpejt lutem. Dhe ndërkohë që Ledi po lidhet me zonjën Prena, Prena quhet zonja, le të kujtojmë Rushdi që kjo zonjë është rruar nga ty tani javë të fundit me një kancer në mëlçi 1 kg e 100 gram. Një histori e paparë pa dëgjuar, një nga gjërat e rënda që të ndodh në karrierën tënde Rushdi si mjek. Rasti vetëm një rasti vetëm, duhet thënë 1 kg e 100 gram kancer në mëlçi Rushdi dhe Ledi o plas ka shenë në ekran. Para se të ndërkohë që po presim Prenën në linjë në Skype, të marrin vesh nga goja e saj se çka ndodhur, më thuaj Rushdi, ç'ishte kjo histori? Kjo punon vetë në spital, veshësh në mjekësinë zvicerane, në mjekësi private. A? Dhe ishte me kancer mëlçi. Po ç'punon në spital Prena? Është asistent e vetë aty me mjekët. A, asistente, dakord. Dhe mbasi isha rrit shumë mëlçia, kupton? 1 kg 100 gram, ato i bën një operacion. Po? Mbas 3-4 muajsh i ushtuan dhe 7 i thluan 7 ciste të tjera, 7 gjendra kanë prapë mëlçi. Dhe ata i futën kimioterapi në kimioterapi në 4, ajo plej plasi hemoragjika undët. Dhe ata e futën palativ, veshi, repar palativ të rëngon që është... Palativ, po. E vdekur, veshi, i vudim qetsu, sa këtoni i vun një person që ti pastori shpinë, i gru tjetër të lajë, fel që i thanë, ti tash e numër sigurimi, i tha vetë mjeku, ti tash e numër sigurimi, i tha. Pyta. Ate e dhleste vetë, njifshin mu, u lidhë dhe mu, fillum direkt punë, mas 20 ditësh, i bërë një shërim papam. Tashi, kur i bërë i para një 10 ditë që ka bërë një kontrol, tashi me profesor më dhe në botë, që janë Zvicër ata, do thotë vetë ajo, njërë nga taf, kur i bërë kontrolin, tha, e ulli bluzën e bardhej. Pra të zotë, tha, jo, do thotë vetë. I tha, kjo, qëka e tha, qëka ka për rushdiu me ty, tha, ti më qinë e kërë mërë i se mu, i tha, tashi. Qëka ka për rushdiu, rushdiu, për thonë, që mërë i më komplet? Komplet, është duk, tashi, ka është do gjonë, me kam parametra në bitë normal. Masa kanceroze, ishte... Ashtë i mërqia rritë prapë, mërqia rritë, të mashtë, pre mërqia rritë, ashtë ka shumë në formë normal, e ka qenë. Po operacionin ku e bëri? Ka unë zhvithër operacionin për shumë kohë, për e viti. Po pra, dhe... Mas i bërë operacionin, bëri 4 kimje, i plasi prapë, 7 gjëndra tjera kanë sipër. Edhe s'kemi që të bëjnë, thante, futon kimje, i plasi gjako unda. Po? E lanë dhe futur e partë që... Me qëtu si vdesje. I vun një gru që ti pastoj shpi një gru të lajt, ta pastoj trupi kësajt, se ashtu janë janë të ande. Dersa, dhe veti tha, lene këtë një sukë kërështiu. Kërët ke mungjo, së më besoj fare, tha, që shky, tha, ku e bluzën e bardhë, ku e klinikën, në këmdove. E ikën, i thashë në futën e vrapit. Lerio, vure prap numre celularit, dhe? Reagon WhatsApp. Ose WhatsApp në numre celularit, se na duhet pa tjetër, po. Morin telefon. Qëse mundesh, please. Bash me eto. Okej, dakor. Morin telefon vllaj vet, futu shpejt aty, ti ke i takohet, tha, klinikë, ke sa dush në Zvicër, tha. A i të marrë punë, tha. Erdhën aty mëse të akorta. Erdhën në Shqipëri, gruaja. Po, erdhën këtu. Prena. Mëse në edhit, të shërdi vonë, mëse u shëru, erdhën të reja në edhit të në bashkën punë e vetë. Afrme, afrteku, të tukon. Na? Ku e në tonë ati. Ku këtë ishpin, po. Ne edhit të reja vëti, veshi, në edhën bashkë, bëmë të terapit veçante, veshi. Edhe e qumë, të shishtë të bëtë kontrolin e fundit farë në Zvicër. Dhe ti sigurisht që edhe sonte nuk do na thuash se si e shërove, si e hoqe atë kancer. Po të thot vetë, ç'a di unë, ç'a tregoj unë. Unë kam bërë pakt me UFO, nuk mund të tregoj dot. Ke vrasin. Pakt me UFO. Po dhe lasë pikat magjike, nuk mund të tregohen. Gjithmonë pse vazhdon me pikat magjike edhe kishë. Pika, pyetë, pyetë. Po vetëm pika drushti, nuk bësi. Jo, vetëm, jo, vetëm pika, është një arsenal. Është arsenal. Kanceri ja doli, doli. Kanceri është i gradaceli, nuk është i shtëpi. Do shumë. Prena mi broma. Mirëmbrëma. Sa burr kemi dar Rushdiu më lart, unë më poshtë, Prena më poshtë sa burr. Ore Sotir, dëgjoj më. Po ç'është kjo zhum që bën këtu më Sotir? Mund të më thuash më? Mos Sotir, po pse ti nxjerrësh të gjitha medalet më Sotir? Jam të vesh për këtë vit. Po jam i shitë mirë mos u mos ti. Unë po shes domate për këtë medalje. Ka medalje edhe që ka fituar më Ledi Aman mos është i madh më. Prena mi broma. Mirëmbrëma. Përshëndetje gjithëve në studio. Po Prena. Përshëndetje doktor Rushdiu. Sapo na filloi Rushdiu historinë tënde, tani nga ty sigurisht. Më fal që s'm lejon drejtohem me ti me ty edhe pse s'njihemi bashkë, po tani me që ti je mik e Rushdiut, tashmë jeni miq apo jo se ai të shpëtoi jetën në një mënyrë? Jo në një mënyrë, të shpëtoi tamam. Rena, është e vërtet, është e vërtet. Prena, më thuaj të lutem, ç'është kjo histori? Ma thuaj ti nga ana jote si paciente tani. Se Rushdiu fillon të na thoshte diçka.
është një histori shumë e dhimbshme. Tek une, kanceri më zhlemruar që moti, po për fatimin të keq, është zhvilluar në vitin, në fund vitit 2021, në shkurt, më 24 shkurt, i 22 në jam operu. Po? Operacioni ka qenë shumë i suksesshëm, 6 muaj kam jetu një jetë me ajgëzume, çdo gjë është në rregull. A? Në 8 orë të fund të orit më shlemru për sëri. Pastaj isha tek mjekët, biseduan për gjithë situatën, si çdo paciente me karcinom. Edhe vërtet ishte shumë e dhimbshme se më treguan se prapë është filluar të zhvillohet. Ishin këto tomografi që i bëjmë ne këtu, PET-CT që i thojmë, u vrejtë ishin 7 tumore, ishte gjithë melqia, difuze, ishte gjithë e përfshime me ato tumore. Po? Pasë atë bisedin e rëndon që i bëjmë onkolog, më propozuan të bëjmë hemoterapi, si që kërë, si që egziston protokolli i mjekësies evropiane i shdo kun. A? Fillova me hemoterapi, mbana herën e parë, me besimin që do ta marr jo vetëm hemoterapin, po edhe imunoterapin. Ajo filloi ashtu të si të neglizhohet si mas sigurimeve, ne për një moment dëgjova një fjalë që më dhimbte aq shumë, kur më thot personeli mjekësor, onkologu, ju për sigurimin jeni vetëm një numër. A? Ne njerëzit tonë që besojmë në një zotë, ne tek zotit nuk jemi numër, ne jemi një të zotit, gjithë jemi të barabartë. Ashtu tha, tani e një numër, tha. Ai që ne na dhuroi një herë jetën, ai na ka dhuru për ta jetuar, si duhet. Edhe ashtu fillova unë ato seancat e hemoterapisë. Po? Parën, dytën, tretën, pas të katërt fillova me hemoragjie, ligje trupit e një gjendje që... Askuj nuk do t'ja dëshiroja. Po sigurisht. Edhe? Edhe. Ishin koha fund vitit, ishin krishtlindjet, ishte viti ri, nuk doja askënën t'a shqetsoja me situatën time që kisha. Për një moment më shdufte pasaj të bisedoj me familjarët. Edhe disi ashtu vlazërit e mi që ishin e njifshin doktor Ruzhimin edhe për para, më propozun, po moj motër, po pse s'po ndanë të njënë, drejtohu të doktor Rushdiu, nëse dikush do të banë mërkulli, a i do të bënë. Nga dashuria familjes, nga dashuria vëllazërve, nga dashuria gjithë rrethit tim, bënë a unë e atë hapa shtu, edhe për një moment kontaktu me doktor Rushdiu, më rrimë në Tiran, shqyqimi parë ishte unë isha, po isha e përgatitën për paliativ. Paliativ, për të se kuptojnë, është fundi. Nuk kam është terminal. Fundi, paliativa tek ne është fundi. Është terminal, po. Ta shkruash një testament, një fjalë fundit. Qartë. Edhe doktor Rushdiu për një moment më tha, do t'ju ndihmoj, i falenderohem shumë nga shpirti, më ka dhuruar dhe një jetë, nuk është për të mohuar, nuk njoftu në një mjek në mbot që është në gjendje me një paciente, dyherë, triherë në ditë kontaktoj me telefon. Një sekund tani, mos e kalo këtë moment, sepse unë këtu jam kuriozo, prena. Erdhe në Shtiran, takove doktorin, apo jo, Rushdiun? Po? Bukur, mund të na thuash të lutem panzirë sekretin, sigurisht, po ajsa mund të shti. Qfar medikamentit dha Rushdiu, pra qfar të tha, qfar duhet të bësh? Eshte e pasioni që e ka doktor Rushdiu. Që? Që e bën ashtë me dëshirë, ajo dashuria për punën e vetë që e ka. Ato terapitë tina, magjika, ato gjimbiseda që i ke gjatë tina, nuk ka një onkolog në botë që të thotë 100% do të shëderëroj. Doktor Rushdiu, të me pëllot fëqin e shpirtit, të thotë. Po unë jam aji që të ndihmoj, po jo vetëm e vetëm ata, po doktor Rushdiu, thotë, zotin qiel e une do t'ju ndihmoj. A jo me njëherë të mbushat energjin shpirtit. Mirë, okej, kjo është pjesa... Kjo është pjesa e fjalëve të Rushdiut që Rushdiut dita bëjnë sepse e ka dhe dhuntik këtë gjë. Mënyra se si i afrohet, se si i qaset pacientit e di sepse e kemi vite që njive me Rushdiut. Këtë pjesë e dim që është pjesa originale Rushdiut kjo, mënyra si i qaset pacientit si i fletë. Prenë, qaj laqë e morën nga motë, të pëtë Arjani, qaj laqë e morën. Unë duha di qëfar formule të dha. Janë ato pikat magjike që i jebë gjdo pacienti, jo vetë mua, po të gjithë pacientve që i jebë doktor Rushdiut.
Ato pika që sjellë pastaj edhe në emisioni, sjellë kështu ato. Shishet vogla. Shishet vogla. Ato pikat, ato pikat i njihni ju, zoti Qani, njihni ato shishet e vogla. I di se i ka sjellë. I di ato janë magjike, po një sekond. Të dha ty, i dha ty pikat, të dha ty pra. Po, mund t'i dha ato pikat, më ndau terapin, si ti marrë në mëngjes, si ti marrë në mbrëmje. Klizë me kafe, klizë me kafe. Dhe përshdo mëngjes i raportoj, edhe sot është 150 ditë që jam në kontakt me doktor Rushdiun. Hajde dhe kemi bashkë. Në përshdo mëngjes i deshëroj ati një mirë mëngjes, i tregoj vlerat vitalit mijat, i tregoj që ka bëjnë. Pren, një sekund, prenat lutem. Të dha pikat, të tha që t'i edhësh një got me uj. Po. Jo? Ja, thot vera, si e pije pika ti? Si e pije pika, se nuk besë si e pije pika, si që i edhime pasere në kohë, se në unë t'apo jo? Me qaj, me qaj. Me qaj? Po, ajo ne jemi të njerës të rritun, ne dujim si ti pijim pikat, për fmi të veqen në është pak ma problematike, tek ne të rritun i të edhim si ti përdorim. Qartë? I përdorim me qaj. Po? I merë pikat ashtu si ti jep doktor Rushdive dhe ajo është esenca asajna. Tani, përvesh pikave, prenas, o mendoj që të ka thënë të bësh dhe gjërat tjera. Pikat një, po tjetër? Po janë ato terapit, ju lutem që doktor Rushdiv, që shdo mjeki ka sekretet veta, që i jep shdo pacientit. Po një sekund. Ati është ajo bërthama, e shdo njërës. Po një sekund, për shumë, të tha lidhur me mënyrën se si ushqesh, të tha se shdo të bësh? Po, ato të gjitha shkojnë të kombinume, janë pikat, janë mënyra ushqimit. Unë e kërkojsha prej kohë, e kërkojsha një mjek ashtu që të pregadit si të ushqesh, ma zande, se kur doktor Rushdiu më tha mu që ti do të rish 22 dit pa ngrënë, nuk ishte asgjë për mua e pa atrishme. Por ishte për mua ajo, total, si do të shkojnë atë 22 ditve? Pa buk fare. Si prenan, dë një 22 dit pa ngrënë fare? 22 dit nuk kam ngrën asgjë, kam pas 2 litra qaj në dit. Edhe pikat. Ajo e përdiqmja ime. Pra asgjë në gojë që kishtë të bënde me përtypjen, vetëm lëngje. Lëngje, ujshë, jo. Ato qajna që din doktor Rushdiu të i preferon qdo pacienti. Tani një sekund, dhe kujdes, në këto lëngje dhe në këto qaran, sheqerin asgjë mënyrë jo. Jo. Shekjeri u shqimi kërësori kanceri. Kjo është ajo formula e doktor Rushdiut. Shekjernat duhet ti menjanojmë nga jeta. A, bravo. Ato e shkadrojnë. Osh u shqimi i preferuar i shdo kanceri. Tani një sekund. O, prena, ti si durove 22 të lutem, ma thua do të? Vete me qajra? Ajo forca e shpirtit, zoti Qani, e forca shpirtit tim, ajo dëshira për jetë. Ato zërat e familjarve të mi, pra do t'jesh vërtet në fund që të durosht e ka pas një intencion e jo, fillimisht. Ti se një me pjashtë ma e 7 me intencion, të që e kam bo, më mi se pilota, i shi, i thamë pje pilotit. Ishte detencion? Pilotit, se ka pas, pjera. Po sigurisht se të duke bërë të gjo. Tensioni im, ju lutem, tensioni im ishte 116, 117, 118. Dhe tani sa është? Sot kam një tension, si më thot doktor Rushdiu, tension pilot je, 119, 120. Se ma qosh do mjesë për sa ka të tension. 10.120 sot. E ka pilotë dhe që? 10.120 mil arti. Po bra, e ka fiks fare dhe që? Tani një sekundë. Mjeku që hodhi bluzën, thuj, mjeku që më thamë hodhi bluzën, e mjeku personin marë. E pra, mjeku Zizeran, që më tharë Rushdiu mua që hodhi bluzën, tha, këtë që t'ka bërë aji doktorin Shqipëri, tha, është e vërtet kjo që hodhi bluzën vërtet? Apo e... është, nuk është, ju lutem, nuk është mjek Zviceran, është mjek Shqiptar, është një profesor me renome evropian, e ligjerus, në dy fakultete. A, është mjek Shqiptar e joke? Ja, dy, është kjo Shqiptar e joke. A, dakord. Po qasë teritet i ka aji? Edhe unë i tham atina, ju lutem, më bëni një skaner të Melqis të shofim si zhvilluar. Po? Melqia ime. Kur shefa i Melqin time, as që e regenerume, si kur e një fëmime 10 vjeqarë. A shu e thaj? Edhe habitemi të dytë, për një moment habitemi të dytë. Edhe e thot, nuk i beson aparaturës, thot, do të vendos thot të kune të bëjmë krahasimin e dy Melqive, se dishka nuk është këtu në regullë. Qita. Hulli bluzën e. Operna, ti ku jeton? Jeton në Zyri apo në cilën pjesë visës jeton? Ku flitë e Gjermanisht apo flitë? Unë jam në kanton të Bernit. A, ku flitë e Gjermanisht? Po, dhe flasën Gjermanisht. Dëgjuar, Jani, pra nga skaneri fundi që ke bërte Mëlqia, Mëlqia jote nuk kam asë një gjëndër, asë një mbas tumorale, zero.
është zero, i lutem, unë kam bërë edhe gjakun, kam bërë vlerat laboratorike, çdo gjë është në rregull te unë. Më falni sekond, nga momenti i takove Rushdiu që fillove terapinë, kur e bëre skanin e fundit, pra sa kohë u desh që ti të shikoje malçin tënde të pastër, pra pa kancer? Skanerin e fundit që e kam bërë, që është vërtetuar që malçia e ime është difuze, që janë 7 tumor mrenda, po? Ka qenë në 9 dorë me 24 9 dorë. Të vitit? Tash llogaritën 24 9 dorë. Të vitit kujt? Vitit kaluar. Vitin 22, vitit kaluar. Të vitit kaluar, po? Vitit kaluar. Po? Sot kemi fundin e majit. Jo, sot jemi fund qershorit. Tani jemi fund qershorit. Fund qershorit jemi. Skaner i im ka është bërë me 19-10. Vetëm datën të jem shumë e sinqert me juve. Jo, po të besoj, e ke skanerin atje. Skaner i imi është bërë me 26 është bërë. Skaner i imi. Jo, jo, në maj, doktor Rushdin, maj isha te ju, se unë jam kësuj në filin qëshorit për Zvicër. Pra, ke bërë para, e ke bërë para 3 ditë skanin e fundit? Jo, kam më shumë, jo 3 ditë, jo. 20 ishte para 3 ditë shumë? Me 13 e kam bërë skanin e fundit, ka shumë, jo 3 ditë, ka shumë. Me 20 e kam bërë laborin, ju lutem. Së kuptova gjë. E po kontrolë të Shqipra të gjitha. Kur për tani qëshor? Qa të kur e bërë që morën telefonu? 13 qëshor është bërë skaner i fundit. Para 10 ditësh. E pra 10 ditë, pra thashun 10 ditë para thashun. Dhe nuk del asnjë kancer atje brenda të mëlçia jote. Jo, kancer më është si bebe. Pra një sekond, do me thonë, me Rushdiun i takuar në nëntor 10 apo jo? Jemi takuar me janar, terapinë kam filluar me 25 janar të këtij viti. Pra janar qëshor është terapia jote plak. Prena sot, po na thot, rezultati që kanë dhënë janari në qëshor. Erdi, mas më erdi prapë 2-3 javë në Shqipëri tash kjo. Bashkë me burrin vet, thashmë erdi me burrin tash von. Tani një sekond, o prena dëgjoj. Pra ti këtë ti e vet që e ke hequr lëkurën tënde, pra unë kuptoj këtë gjë. Po tani për shkakun që ti je në këtë gjendje, që tensioni të rregulluar normal sepse të gjitha këto i bëru Rushdiu sigurisht që japin efekte pozitive gjithandej. Por rinte kanceri i mëlçisë që normalisht ty s'e dhan atmas një shpresë në Zvicër, thanë te paliativi, pra te terminal, mbaroi prena, s'është më është numër. Numër siguri, numër kështu sigurite social që janë. Numër siguri. Bukur. Tani sot ti je bindur që nuk do të rikthehet më ky kancer në mëlçi? Ndëgjoni. Më thuaj. Për mua është masi e sigurt se në trupin tim nuk është një qelizë kancerit. Ndoshta, ne nuk e dim si e kemi fatin, ndoshta nesër unë do të vdes, po prej kancerit mëlqis jo. Jo, unë flasë për kancerin e mëlqis, tani do më thënë, ti kur je fut në skaner... Kancerit mëlqia ime është regeneruar si as një mëlqi tjetër, pra, duket... Pra prena ti sot në deklaron këtu që ke bërë një kontrol total të trupit tënë dhe nuk kema as një metastazë. Nuk kam, ju lutem, asnjë metastazë, nuk vrehet në skaner asnjë metastazë, nuk vrehet në gjak asnjë metastazë. Pra Rushdi, më në fund, do fuash, tani, ore, rasti nuk i një gjanë, prena është me fatë. A i mjeku do vitë Shqipëri, ka thonë, do vitë takoj muaj. Do vitë mjeku? Ja, thot, vetë prena ka thonë. O mjeku do të vinë në studio, bla. Vinë për, do vinë prena bashkë, do vinë bashkë në prena. Tani Rushdi, t'i gjoja. Tani unë i kuptoj rëndësisë madhe që i jepti detoxit. Se detox duke si një fjalë banale. Pyte, me kafe, klizma me kafe. Klizma? Kafe e bën mërçin, e bën e pasërën, me kafe. Klizman? Po me kafe. Po pse duhet për me kafe? Ajo hap rrugët bilare, kafeja. Tezore trash. Kafeina. Ajo e bën mëlçin të fluturon për herë kur e bën atë. Ti jep energji, pastron mëlçin. Po shihet ka klizma në zonën e trash me mëlçin. Po është aty rrugët bilare aty hapen, do aty komunikon me mëlçin, me prostatën. Çdo gjë vjen nga zona trash, një zonë e pastër veshë shëron komplet trupin. Pra, prena nuk ka marr vetëm pikat nga goja. Ka marr shumë gjona, thash kanceri si një gërdhaçel, nuk është në shtëpi. Me flak shumë zart fikse, shkoj me shumë zart fikse. Ke shumë pse psikologji se ajo gjatë kohës që fillon terapinë i thaj mjeku. Kjo krasi me zjarr fikse të shpejtë. I thaj mjeku ti je numër sigurimi tha. Edhe doja 4 orë me prun niveli që i thashu. E kam dubi sot. Prena i thash ti e di që ti dhe unë jemi pellask, e di ai mjeku që ne jemi pellask. Ti futesh nga këto pastaj mos, po te këto pse. Apo jo prena, moment. Po te pellazë pse futesh? Po, e di. Më kujtohesh çdo gjë, çdo bisedë, më kujtohesh. Kjo mund duket e tepër kjo prena, po hajde, mbase funksionon te një semur që s'kam shpresë për jetën, po. Me pellazë pse futesh te pellazë, do rushdi. Mjeku e ulin tok për këtë, tha që ti mos u merr me asgjë, tha ti je numër sigurimi, je vdek me tha. Po ti pse u futet te pellazë, rushdi?
Po, të ngrej, pa, të smurin, të ngrej. A, pra, duhet atë të ngrej, mjafton të ngrej. Për t'i dhonë kurorë. Edhe, edhe prim të hoxha, thot, po e gënjejmë për të mirë. Pra, gënjejmë për të shpëtuar, për ta. Pra, për të motivuar, nuk kanë t'i shpëjmë, mund të të vrasim, mjafton që të shpëtojmë. Po, pra, dhe hoxha, dhe prim të thot që... Qishte kjo i thosh? Një gënjesh të thot është e mirë kur vlem për diçka të mirë. O prana. Urdo. Do ta ndjek dhe un rastin tënd. Do lidhemi prap pas. A do lidhemi prap prana nga shtatori? Po do të vi nga shtatori në Shqipëri bashkë me Bardhin. A mirë atë doktor Rushdi. Në çfarë do vish në studio po do të bjerë skanerin. Skanerin. Skanerin tjetër. Do bësh një skaner ti shtator apo jo? Kur do ta bësh skaner? Atë më pari duhet ta bisedoj me doktor Rushdiun. Si të më thot doktor Rushdiun? Hamësh kur do të skanë, bëhet ka shpresën, skanë jesh. Skanë zbet ka shpresën se ka rënë. Jo, ka shumë dokumenta e tregon vetë, skanë ve për rënë. Jo, po si ta marrin veshin që nuk ka asnjë rikthim mbrapa. Dhe herë, ajo e tonë veshin Zvicër ku është maja e mjekësisë tëra që elektronike të shef çdo gjë veshin me frekuenca me aparatura. Po pra. Po prenë di që un kam dy aparatura nga më modernë në botë që janë sekret ato. E di prenë. Pyetë prenë. Si e fundon aparatet mia unë prenë. Sa thash un dolë atë. Aparata në frekuenca, e fusur në aparat, kufin në vesht, ajdi ta bëjt ty. Se që është një Violeta Geca që më merë në telefon, mos është e kjo një paciente jote? Se më dani nga WhatsApp, më dani numrat. Ku të gjohë, mos, është i ma me, nuk i ma me e merë. Ti ke mira atje, po. Në kam të shi, kam për qimit mesaj. Po prena, shumë. Ju përshëndes, dorim kontakt, dorim kontakt, janë shumë i gëzuar për ty. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Përshëndetje doktor Rushdi, gjithëve. Falë Bardhit. Dhe kur të vish Shqipëri, me kismet jemi gjallë, se me gjithë këto kancera i vin vërdall, prena. Prandaj jo më kotë kemi atje ne. Ja do bie profesorin tuaj, do vin takoj mua. Organizojmë kur të vi prena në Shqipëri. Prena kur kalon të vijë profesori ai. Po nejse mo tani kur kalon tash, kur kalon. Unë emisionin e mbyll javës tjetër të tjerë që shoh. Jo, s'm thën, tha do vi shtator. Po kori gush nuk jam shtator. Duhet bisedojmë se ne vetë kemi ordinancën këtu private. Ajo funksionon nonstop, ne duhet ti përshtatemi me pacienta kur të vim. Pa më rast prena. Unë e sigurt jam që jam shtator në Shqipëri. Prena do lidhemi, e rëndësishme është jemi gjallë. Ajo është e rësishme, si pelazg do t'jemi gjallë. A, i kam betë pelazg, këte, shikon ikë prana, ikë miru pafshim. I kam betë sa i mafqie, si ka mundësi mërbur. A, qëfa nuk i thua pacienti kur është keqë, a? E qonë të pelazg, këto plakë. Ata e mërë morën, i thakë shuaj. Si thua pelazg, si thua, o prena, ti duhe, ti di që kemi qenë Helen, pësi e thua këto? I bo, gjë. Kjo qishte i fashme. Gjitë pelazg, kemi gjitë pelazg, këtë vështidone, këfëlloj kjo pati emorgjika hunda, edhe i thanë, së kemi që bëjmo. Edhe i thanë, vi fillon palativ, vështidit, fillon që... Ma thë njërë të pse përse... Jo, pa vash, pa vash. Moment të shikion, vështidit, më tonë, kërët ke mu e pabesushme, e pabesushme, vështidit, që unë të shërojësha. Më këpëton, së këpëton dhe kjo. I thash, unë t'jap garancit, shëroj me garancit, thash. Po të kesh pamin e kësere para, pamin të shikion. Nuk ka si një gjashpëri, gjërkuqe, energjike, rigjidit në kom dhe shi, po nërë një ditën dhe shi. Primo, orë ushdi, nuk e frikë vla që pas tyre, po themi, eksplorimeve të papara dhe sukseseve të papara, si për shumë me rasin e prenës, nuk e frikë vla se mozi nuk fotë mani dhe të qojnë diku tjetër, sepse... E disi thaj, ja, ku firën tjetër, do të thota jo. Do të orë tha, merdi e mjeku docenta dhe më thamë vesh, kujdes metali mos të vrasin, tha. U këtu jam kur duhet më vrasin, s'ka në jo. Jo të vrasin, va jo, unë të të mani për të shuar diku tjetër. Në një laborator, va, orë ushdi. O, qa, të marë sekretin, orë ushdi. Qa sekretin, për? Ata dimë shumë se mua, ata si për janë... Po ti thua, ata nuk e bëjnë se s'kanë interes. Ata kanë aparatura me frekuenta, fuzin të smurin dhe shërën bërën dy orëve. Ata si për? Po se bëjnë? Për nuk të shërën ty e mua, ata në një popull dele, va. Ata mërë me litën. Pra ne e mishë për ishte rushdim e tari zënë e zotrinë që më ka dhënë fjanën dojetë dhe javës tjetën në këte emision e përshëndesi me muzikë dhe me duatrokitje. Muzikë